Qysh në tremujorin e parë në pushtet, qeverisjes Agim Aliut ju dërhaq një drejtar. Është ky Bashkim Hyseni që deri më tani bante postin e drejtorit të arsimit, i cili pa ndonjë paraqitje publike dha dorëheqje nga pozita drejtorit. E arsyetimin e kësaj ngjarje e bëri vet kryetari Agim Aliu. Sipas tij, Bashkim Hyseni nuk mundi t'i përballoj vëllimit të punëve dhe problemeve të akumuluara në këtë drejtori. Nuk ka mundur të përshtatet me ritmin e punës, me dinamikën e punës që janë në drejtorinë e arsimit dhe i kam dhënë të drejtë për faktin se vërtet drejtoria e arsimit dhe gjendja në cilën ne e kemi gjetur arsimin është një gjendje shumë e rëndë, madje jashtëzakonisht e rëndë dhe sigurisht se kjo do të ka ndikuar dhe ka shërbyer si një presion në ritmin e tij, në punën e tij, në angazhimet e tij dhe sigurisht se mos pashtatja në këto angazhime, mos pashtatja në këtë presion të punëve që janë në drejtorinë e arsimit. Por jo vetëm kaq, dorëheqja e Hysenit lidhet edhe me koncepte. Kryetari Aliu, pa dashur të sqaroj shkakun e dorëheqjes, tha se me drejtorin e arsimit janë ndeshur edhe me konceptet qeverisëse. Kanë qenë edhe çështje edhe konceptit, sepse ju e dini që në fillim të konferences apo në fillim të mandatit tim, unë kam thënë shumë qartazisht se qeveria është unike dhe vendimarja do të jetë unike dhe ka vetëm një koncept qeverisës dhe partës i konceptit qeverisës dhe i platformës qeverisëse është kryetari i komunës, ndërsa drejtorët janë për të implementuar platformën dhe konceptin qeverisës. Ma të vini ndeshë koncepti? Po janë qështje, është qështje e qartë, dhe me thonë që koncepti jemi është i njoftën që mbi qëta edhe që në fakt jemi duke bërë dhe do të vazhdojmë ta bëjmë që të kjetë një dinamik, një ritëm i lartë, i punëve dhe i angazhimeve, i transparencës që qëta që nuk janë vrejtje për drejtuarin, por më shumë janë vrejtje që ajë nuk është përshtator me ritmin e punëve dhe të angazhimeve që ka gjetur në drejtorinë e arsimit. E derisa kryetari Aliu në fillim të mandatit kishte menduar që njeriun më të mirë ta emroj në krye të drejtorisë arsimit, të njëjtin mendim e shprehu edhe sot, ai thot se në këtë detyr do ta gjej sërish më të mirën. Sigurisht se shumë shpejt do e përzgjedh emrin e ri dhe do jem sërish i kujdesshëm që pikërisht zgjedh një person që edhe do të përshtatet me ritmin, edhe do të përshtatet me gjithë presionin që është në kohërët të drejtorisë së arsimit, por mbi gjitha një implementus të konceptit tim qeverisës. A keni zërë me qëtë? Jo, zgjidhjet gjithmonë nuk janë të leta zgjidhjet, por brenda asaj që unë kam si projeksion dhe që mendoj se është në kuadrin tim të vlerësimeve, po besoj se do të mundohem të gjej njeriu më duar dhe njeriu i cili do e ketë dinamikën e duar të implementimit të platformës time qeverisëse dhe në anën tjetër. Drejtori tashmë i dorëhequr i arsimit, Bashkim Hyseni, i telefonuar nga TV Tema, ka thënë se nuk dëshiron të prononcohet fare për këtë çështje.